Ndërsa ishte lënë për të diskutuar një çështje shumë delikate si ajo e trafikimit të qenieve njerëzore, në mbledhjen e Komitetit Rajonal për luftën kundër këtij fenomeni, kanë munguar një pjesë e mirë e drejtuesve të institucioneve vendore në Lezhë. Prefekti Qarkut e ka cilësuar si një mospërfillje të pajustifikueshme. Është detyrueshme pjesëmarrja në takim. Kemi një mbledhje një herë në 3 muaj, që nuk është shumë. Takimi i sotshëm është një rezume të punës që është bërë për vitin e kaluar. Gjatë analizës një vjeçare të komitetit është teksuar si një arritje, rritja e nivelit të bashkëpunimit me strukturave të prekura nga ky fenomen. Gjatë kësaj kohe që unë jam në drejtim të Qarkut të Lezhës, fenomenet pothuajse kanë qenë minimale, dhe kjo fal bashkëpunimit që ne kemi pas me shërbimin social dhe shkolla. Shqipëria për ballë ekonomike ka filluar të lejon në janë sa probleme të cilat janë shumë mediate se sa problemet ekonomike. Kjo është një problem që lidhet jo vetëm moralin në kuptimin e thatë të fjalës moral, por lidhet shumë mirë me çdo familje shqiptare. Konkretisht janë evidentuar dy raste të trafikimit personave, një rast të trafikimit të miturve, të mbetur në tentativë, një rast i është dhënë një person që ka qenë kalemi i kufirit në mënyrë palishme, ku janë arrestuar dhe ndaluar 4 shtetas, e shpallur në kërkim një, si dhe janë identifikuar 2 viktima të trafikimit cilët janë akomodu në qendrat pritëse të rehabilitimit viktima trafikimit në Linz. Po kështu janë evidentuar edhe 2 viktima të mundshme trafikimit cilët janë akomodu në qendrat rehabilitimi. Fenomeni i trafikimit të qenieve njerëzore në qarkun e Lezhës aktualisht nuk njeh shifra të larta. Rastet e pakta të ardhura pranë institucioneve kompetente janë trajtuar duke i ofruar mbrojtjen e duhur viktimave të këtij trafikimi.